Quhet Elisabeth Schmalz, por emrin artit e ka Eliza Artist. Ka krijuar një emër arti pa mbushur as 7 vjeç, sepse ka arritur të krijojë vetme piktura duke përdorur teknologjinë, duke transformuar në celular apo kompjuter sipas fantazisë së saj, foto, video, imazhe lëvizse, duke ju ndryshuar figurat, ngjyrat e duke krijuar edhe figura tërësisht të reja me stil pop-art, që tashmë janë certifikuar si unike, mbajnë autorsinë e saj në platformën NFT. Ku vërtetohet originaliteti I veprave e ku ato edhe mund të tregtohen. Edhe pse voglushja shqiptaro-zvicerane jeton në Zvicër, është njëkohësisht mbesa e këngëtares së mirënjohur Ema Qazimi dhe studiuesit Ramazan Bogdani. 28 pikturat e saj janë shfaqur për herë të parë në ekspozitën Eliza Art Expo në Galerinë e Artit në Tiranë, në pranit të shumë familjarëve të saj nga Bogdanët e Tiranës. Kam shkuar në një muzej, pastaj më bëri mendja të bëj piktura. Po mami, babi të kanë dhënë ndonjë ide, të kanë ndihmuar për diçka që ta bësh më mirë? Ja. I ke bërë të gjitha vetë? Po. Dhe me të vërtet ajo bën shumë kurse dhe ka shumë dëshira, shumë hobi, po këtë pjesën e fotografisë erdhi me të vërtet vetë nga ana saj, nga intuita e saj, pas një lloji ndihmese. Ba merci beaucoup pour l'accueil en Albanie. Faleminderit shumë për pritjen në Shqipëri, një vend që më ka dhënë shumë lumturi. Kjo ekspozitë në vendin e saj të origjinës është një nderim për gjyshin, gjyshen nënën e saj pianiste. Një familje artistësh që me Elizën vijojnë të jenë të tillë në një formë tjetër. Më duket sikur jam unë që do dal në skenë, një emocion I paparë sot gjithë ditën. Ajo ka hobe e pasione të shumta është në ski. Është e dyta me dy medalje fituese në not, në judo, në cirk. Është një rast unikal, një fëmi ka që vogël 6-7 vjeç të bëjë gjëra të tilla, këto janë surprizat jashtëzakonshme. Prishmëria e jona e brezit tim, po edhe me motorive prindve tyre, është që diçka do ndodhi në artin digital. Ajo ka filluar të ndihet, por transformimi I madh do të bëjë brezit pavjetër.